Ndonë se janë bërë 10 ditë që kur mbajtën zgjedhjet parlamentare në Kosovë, ende nuk dihet se kur do të dalin rezultatet përfundimtare të tyre. Pas përfundimit të rinumërimit të 313 vendvotimeve, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendosur sot që të rinumërohen edhe 530 vendvotime të tjera me kërkesë të zyrtarëve të qendrës së numërimit dhe rezultateve. Kemi një numër të madh të vendvotimeve të cilët nuk mund të procesohen rregull. Sugjerimi është që gjitha këto vendvotime të cilat janë në listë të rinumërohen. Kryetarja e KQZ-s Valdi Tedaka i ka bërë thirrje prokurorisë dhe policisë të jenë prezent gjatë këtij rinumërimi. Sa i përket komisionerëve, unë edhe tashmë lirisht me bë thirrje publike edhe policisë edhe prokurorisë që mundën lirisht në QNR me qëndru edhe aty për aty me pa edhe mi marë provat se ato vendvotime janë bërë pra manipulime të disa llojeve të ndryshme. Ndërsa ka përfunduar numërimi i votave me postë. Nga 13.241 vota të vlefshme të ardhura me post nga diaspora, prin lëvizja vetëvendosje me 7.030 vota, e pasuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila ka marrë nga diaspora 2.158 vota, PDK-ja Uradhëtë e Treta me 2.139 vota, Koalicioni Nisma AKR-PD 916, ndërsa AAK-PSD 555 vota. Ndërko ditëve në vazhdim pritet të nisë edhe numërimi i votave me kusht. Derisa për votat e ardhura nga Serbia, KQZ-ja ende është duke pritur rezultatet e analizave. Prokuroria e shtetit ka bërë të ditur se tashmë janë dërguar jashtë Kosovës mostrat e zarfeve për analizat laboratorike dhe janë në pritje të tyre. Blerca Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.